Në vendin e tij, artisti i mirë njohur nga Miloti, Alfred Mirash, i njohur me emrin e artit Alfred Mirash i Milot, kthehet me skulpturën monumentale me titull Çelësi Shqiptar. Ka një simbolik të fortë Çelësi, jo vetëm në botkuptimin e tij, por edhe në krijimet artistike që identifikohen me të. Nga sot Çelësi Monumental do të presë këto që tashmë do të hyjë në Shkodër, e që në vetvete mbart një mesazh të fuqishëm, që të mos ketë më dyert të mbyllura, por vetëm shanse të barabarta për cilindo. Po aq i fuqishëm bëhet ky mesazh i dal nga eksperjenca e jetës së artistit. Në atë anije që lundronte në det për tej bregut italian, imaginova hyrën në një bot të panjohur që mund të hapte vetëm një Çelësi i madh. Dhe gjithçka që ai përfaqëson për botën që shpesh mbyllet në egoizmin. Nuk ka një vepër të dytë në Shqipëri që ka marrë interesimin dhe vëmendjen e opinionit më shumë se sa kjo vepër. Ideja e këtij Çelësi është që hap çdo portë, thyen barrierat dhe na bën pjesë të së tërës. Si ky Çelës kemi parë edhe në botë, por e kemi në Shkodër jo rastësisht, sepse Shkodra është qyteti i kulturës dhe i gjithëpërfshirjes. Instalacioni e autorit shqiptar o italian është një prej 7 projekteve fituese nga konkursi ndërkombëtar i ASOKOE, Ministrisë së Kulturës për të bërë art në hapësirën publike. Kultura në fund për gjithë ne është edhe një mënyrë jetese, por është edhe një ekonomi e jetës sonë. Dhe kjo vepër ka punësuar nuk e disa njerëz. Koha do t'i japi vlerën që i takon kësaj vepre. Instalacionet e tjera artistike është faqur në gjithë Italinë, në New York, Prag, si dhe ka fituar çmime në festivale të ndryshme në botë.